Në varrezat e dëshmorëve në përmet, prehen shumë nga burrat e gratë që dhanë jetën në periudha të ndryshme për shqirimin e vendit. Në krye janë ata më të hershmit, kapedan, luftëtar, pjestar qetash. Ata i përkasin periudhës më delikate për historinë e Shqipërisë, fund shekullit të 19 dhe fillimit atij të 20. Është periudha kur patriotët në të gjitha format do të krijonin terrenin e nevojshëm që do të çonte në shpallin e pavarësisë në 28 nëntor 1912. Datëlindjet i kanë të ndryshme, ndërsa datat e vdekjeve janë thuajse të së njëjtës periudhë. Riza Velçishti, Riza Xhunga, Menduza Valani, Daut Muço, Dali Përmeti, Bilal Ali Postevani, Hajreddin Malushi, Izet Dalipi, Kamber Bënja, e më pas, Astaf Melani. Secili ka historinë e tij, edhe pse ato lidhen të gjitha bashk në një të vetme, dëshirën për të krijuar një shtet të lirë shqiptar. Astaf Melani është një figurë për fat të keq pak e njohur. Ai ishte prift e komandant qete në të njëjtën kohë. Kudo që shkoi, meshoi në gjuhën shqipe e luftoi për çështjen kombëtare, duke lënë pas një histori të rradhë që pret të tregohet. Rruga për në Melan është thuajse e pakalueshme. Ndoshta, kjo është normale për një fshat që sot nuk numëron më asnjë banor. Veç rënojat kanë mbetur të shpërndara kuturu. Asgjë tjetër. Gjelbërimi ka zënë gjithçka, aq sa duket sikur nuk ka patur kurrë jetë. Në vitin 1858, në këtë fshat lindi Astaf Melani. Ai jetoi këtu deri në moshën 18 vjeçare, kur babai do ta merrte në Stamboll, ku ki shkuar si shumë banorë të tjerë që jetën e familjeve e siguronin përmes kurbetit. Djali që binte në sy për shkathësinë u fut shpejt në qarqet e patriotëve. Në atë kohë në Stamboll punonin figura të njohura si Abdyle Sami Frashëri, Jani Vreto, Hasan Tasini, Pashko Vasa, Said Toptani e shumë të tjerë. Në vitin 1876-77, Stathi jo vetëm mëson të gjuhën e tij, por duke përdorur edhe punësimin si shpërndarës letrash, nisi të çonte të merrte në mënyrë të fshehtë edhe libra në shqip. Janë vitet kur lëvizja shqiptare mori më shumë vrrull. Lidhja e Prizrenit, Komiteti i Istanbulit e më radh, dhan sinjalin e mos tërheqjes. Pas disa kohësh veprimtaria e Stathit ra në sy të autoriteteve turke, të cilët u përpoqën ta kapnin, por pamundur. Në duart e tyre ra miku i tij, Stefan Pelazgu, ndërsa Stathi u largua duke marrë rrugën e Amerikës. Pikërisht në këtë vend, duke rënë në kontakt me patriotë të tjerë, u brumos edhe më shumë me çështjen kombëtare. I shqetësuar për ndikimin e rritje që grekët impononin në jug të vendit, edhe përmes kishës, në vitin 1899, ai mori një ndërvendimet më të rëndësishme të jetës së tij. Në vitin 1899 në Amerikë, në kishën e Shën Marisë së Worcesterit, Astaf Melani shoguroi prift dhe po atë vit, domethënë në vitin 1899, Astaf Melani largohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vjen në përmet. Më njëherë sapo kthehet, Astaf Melani nis punën për rritjen e vetdijes kombëtare. Meshimi në gjuhën shqipe është vetëm hapi i parë, por jo i vetmi.
misioni i ti sa po kishë nisur. Në përmet me shoj i pari, sa erdi nga Amerika, meshën e pare bërin në përmet. Edhe në Melan dhe në Lipivan, ka meshuar, edhe në Trebozis, edhe në Delvin, në gjitha këto pshatrat. Asas një një purje në Amerika, u armatos kjo vetë me ndëgjejet e lartë adjetare, por dhe për arsimit. Ai kishe marë liber që në Amerika për të hapu shkolla Shqipi. Fillim vitet 1900, atë staf Melanin e gjenë për mes udhëtimeve të shumta. Një ndër elementët më të rëndësishëm të takimeve të ti e përbënin bisedat e gjata me banorët në përpjekje për të minimizuar ndasit fetare, që nga njëri krah turqit e nga krahu tjetër grekët kishin futur mes muslimanëve të krishterëve. Më thënë ishte ky qëllimi, nuk ishte më shumë besimi ke Zoti, ke Perëndia, se sa ishte qëllimi që i kishte vënë vetes për të punuar për çështjen kombëtare, për mëvetësinë e Shqipërisë, për gjuhën shqipe dhe një tjetër qëllim i madh që ishte aty për të shkëputur kishën kombëtare shqiptare nga Patriarkana e Stambollit dhe formali grek. Themelimin e 1905-ën i Komitetit për Lirinë e Shqipërisë apo Komiteti i Manastirit, siç njihet ndryshe, i dha një shtytje të fortë të gjithë lëvizjes kombëtare. Baju Topulli, Halit Bërzeshta, Fehim Zavalani, Jashar Bitinska, Sefi Vllamasi, Riza Velçishti, Gjer Qiriazi e tjerë nisën punën për të realizuar objektivin kryesor të statutit, që ishte të ngjallurit e Shqipërisë, duke mbjell vllazërinë, dashurinë, bashkimin, e duke bërë të mundur zgjimin dhe shërimin e të gjitha trojeve. Çeta të shumta nisën të krijoheshin në të gjithë vendin. Një ndër të parat ishin ato të Salibutkës në Kolonjë, e pasuar nga ju e Riza Velçishtit e mjaft të tjerëve. Përmeti ka qenë një qendër e fuqishme e çetave adetare, pra e luftës për shpallin e pavarësisë. Mjafton të cilësoj se në trevën e përmetit në këtë kohë veproronin 31 qeta adetare, nga të cilat 20 ishin të përmetit. Asaf Melani nuk u tërhoq, edhe pse në vitin 1905, një tjetër prift patriot, Papa Kristo Negovani, i cili po bënte të njëjtat përpjekje si ai, u masakrua nga grekët. Përkundrazi, në këto vite, shtëpia e priftit u kthye në një qendër ku hynin e dilnin shumë patriot. Jo më kot Mial Grameno kujton pritjen që i bëi çetës së Çerqisë Topullit në Melan, e jo vetëm nga stathi, por edhe bashkëshortja e tij. Dhe këto kanë qenë në vend të prallave që na tregonte. Ajo, priftoresha ishte një zonjë grua, trimresh që ja mbajti, jo i mbajti nderin, po e mbështeti në çdo qëllim që kishte atë stathi. Duke e ndihmuar, duke pritur gjithë patriotët që vinin për të bujtur në shpinë e tia, që ishte bërë si qëndër e të gjithë, duke filluar me Mial Grameno, të gjithë këta patriotët e asaj kohë, dhe dim që dhe Mial Grameno ka shkruar shumë për priftëreshën, duke thënë her pasere në shkrimet që bënte që ishte priftëresha në ambulonte edhe në ushqente si të në kishte bitë e saja. Por a mund të lejon të kisha greke një prif shqiptar të uthon të papushim, duke me shuar në gjuhën shqipe? Sigurisht që jo. Greqishtja! Kjo është gjuhë e perdis, matë të theos. Zëvëndës dhe spotin atë kohë Spiridoni, e thërret dhe kërsonon hapur me çkishërim, duke kërkuar të kthehet nga rruga e mallkuar që si pas ti pëndishte. Prif të dreqje ti! Të, salë satana. E me gjitha të, atë staf Melani refuzon, duke dhënë një përgjigje të prerë. Në përmet, vezën mitropolit dhe meshon Shqip. Mirë po aty ishte një mitropolit grek, Spiridonis, edhe Malkon. Hiq dorë nga Shqipja, thot, nga kjo gjuhë e mallkuar. Meshon me greqishtin, thot, sepse ajo është gjuhë e perëndisë. Hirësi, thot, kjo. Shqiptarët me rërvesh me Zotin, më mirë me Shqipe, se sa me Greqishtë, në thotë. Vlera e punës të një kleriku për çështjen kombëtare shqiptare del edhe në aspektin sepse në atë moment Turqia
e ndante popullsinë në dy kategori, në Milet dhe në Rumi Let, që do të thotë në musliman dhe të krishterë. Dhe këtu gjendë rast edhe propaganda e megalidhes greke, e cila i trajtonte të krishterët si grekë. Dhe dalja i një prifti ortodoks, atë Stath Mela, e Fan Silianoli, apo e dhjetra figurave të tjera dhe martirizimi tyre, simboli cilës është Papa Krisën e Govani, është një domosdoshmëri për të treguar botës të tetruar të asaj periude se shqiptarët ortodoks, krishterë, musliman, ishin shqiptarë. Betejë për Shqipën ishe shtylla kurizore e rilindjes kombëtare. Figura si Petro Nini Luarasi, Nuçi Naçi, Qiriazët, Thoma Avrami e më parë Pandeli Sotiri, Thimi Mitko, Koto Hoxhi e tjerë, jepnin shëmbullin e një beteje ku shumë binin të vrarë, të internuar e të burgosur, por ku aq shumë të tjerë ngriheshin për të treguar mos tërheqjen e shqiptarve. Astaf Melani ishte një prej tyre, i cili në këtë periudhë rriti përpjekjet për hapjen e shkollave shqipe. Në fushën e arsimit, Astaf Melani u dhikesh nga idet e Sami Frashërit, ose më mirë të them, i kishte parasyshë dhe idet e dietarit të madh, pra të Sami Frashërit, i cili ndër të tjerat, si shdjet ka thënë, në qovë se doni të korni pas një viti, mbill një grurë, por po doni të korni pas një shekulli, ndërtoni shkolla. Disa herat Stath Melani ndalohet, burgoset, kërcënohet, por me njëherë sa po lihet i lirë, nisë gjithë shka nga e para. Kështu edhe në vitin 1909, kur pasi e arrestojnë, e dërgojnë në burgun e Janinës, ku do të qëndroj për disa muaj. Stath Melani ka qenë një patriot shumë i lartë, shumë i ndershëm, trim, adetari që nuk kishe se tjatër mbi këta. Dhe këte e mba në historia edhe e përmjetit, edhe gjithë Shqipërisë. Pasi të bodhi nga burgu i Janinës, atë Stath Melani qëndroj për disa kohë në hapsirat e qamërisë. Dhe në këto hapsira hyri në lidhje me adetar dhe luftëtarët e qamërisë. Dhe do t'ikin vitet, dhe në vitet e luftës dytë botërore, apo në vitet e luftës antifashiste nacional-shqiptare, një ndër qetat e para të krahinës së qamërisë mori emrin e Astaf Melanit, u quajt qeta Astaf Melanit. Në qamëri Astaf Melani qëndron tek patriotët e njohur Muarrem Rushiti e Musaj Recep Demi, me të cilët krijon një lidhje të fortë. Jasje kujton punën e ti Mihal Grameno në librin Kryengritja Shqiptare. Kur bota dridhej nga Sultan Hamiti e nuk guxonin të shfaqnin komsin, Astaf Melani ishte një ndër të paktët që përpiqeshin për të drejtat kombëtare. Astafi nuk ndiqej vetëm nga Turqia, por edhe nga Patriarkana. Me gjithë këto, asgjë sendi nuk e tmerronte. Qëndroi dhe luftoi për të drejtat e Shqipërisë. Viti 1911 shënon shpërthimin e kryengritjeve në të gjithë territorin, nga veriu në jug. Qetat u disa fishuan, kudo nisën përplasjet armatosura. Është ky momenti kur Astaf Melani vendos të mbledh djem të krajinës së Shqiris, Përmetit, Dangëllis, Leskovikut e me radh, e të krijoj qetën e ti. Tash më prifti u bë edhe kapedan. Shqipëri, a i veproj kryesisht në zonën jugore, nga Vlora në Përmet, nga Përmeti në Kolonjë, në Leskovik, në Korçë, në Janin, në Qamri, në Sarandë, në Delvinë veçanërisht, ka vepruar në zonën e Beratit dhe në zonën e Kodrave të Vokopolës në Skrapare gjithë. Pa i kur ishin ditët e shenjta, me shonte. Pasaj, vazhdonte luftën.
Më njëherë pas shpalljes së pavarësisë në Vlorë në 28 nëntor 1912, ai do të ngrej flamurin edhe në Melan, Postenan e merr pjesë në festimet e kryera në Leskovik. Apostol Kotani, autori veprës mbi jetën e Astaf Melanit, shkruan se qeveria e Vlorës, duke çmuar meritat, do ta caktonte komandant ushtrie në krainën e Përmetit. Është interesant fakti se si prifti kapedan mbajti në çet gjatë gjithë kohës në krah djalin e tij, Manthon. Babe Bir nuk ndaheshin as në beteja. Dhe nuk ja bëri syri tër një herë, si baba që ishte, që duke dalë maleve e duke u përplasur me forcat turke ose sadiste apo greke, mund t'i ndodhte ndonjë gjë të birit. Jo, ai ishte, kishte një zëmër shumë të madhe për Shqipërinë. Fshinjët nuk u mjaftuan me coptimin e Shqipërisë në vitin 1913, por kërkonin të shkëpusin edhe shumë zona të tjera. Në këtë situatë ishte edhe Përmeti, ku autoritetet greke nisën një mision të detajuar për të manipuluar Komisionin Ndërkombëtar të Kontrollit të Kufijve. Skema ishte e qartë. U dërguan me 10 mësues të gjuhës greke, shumë ushtarë u veshën civil për të shitur si banor. Ata që flisnin shqip nuk lejoheshin të dilnin nga shtëpitë e tyre. E njëjtë ishte situata në shumë zona të tjera, të cilat do duhet t'i nënshtroheshin për caktimeve të komisionit. Një nga momentet më të rëndësishme është ai që do të ndodhte në zonën e Leskovikut, i gjendur ballë pretendimeve greke për popullsinë e zonës. Patrioti Hasan Qinami, krahëntarëve të komisionit ndërkombëtar, do të hedhë në mes të një turme fëmijësh një grusht me sheqerka. Në përpjekje për të mbledhur sa më shumë të tilla, fëmijët nisin edhe të grinden me njëri tjetrin, sigurisht në gjuhën shqipe. Kaq mjaftoi për të treguar se identiteti i tyre i vërtet nuk kishte të bënte me Greqinë dhe grekët. Në të njëjtën periudhë, trupa greke do të rrethojnë shtëpinë e Staf Melanit, çka ai vet e kujton në gazetën Dielli. Përmeti ishte mbushur në atë kohë me ushtarë grek, rreth 1500 ushtarë grek, edhe me janinotka, me gra, që për të mësuar gjuhën greke shqiptarëve me detyrim. Në këtë kohë është përtheu pasaj vrudhi, edhe në këtë kohë Astaf Melanit i dogjën shtëpinë dhe kretë lagjen e tia, ku banonin edhe një dy fshatarë të tjerë. Vetat Staf Melani në kujtimet e vitit 1914 të botuara në gazetën Dielli, ndër të tjera shkrua, tri herë me erdhën në shtëpi, më kërkonin libra në gjuhën shqipe, më kërkonin dhe armë, madje shkullën edhe dhokat e dyshemes, po nuk e arritën qëllimit. Të pakënaqur nga pamundësia për të marrë edhe pjesë të tjera të jugut të Shqipërisë, grekët sërish mi përdorin krahmarrjen. Pasi tërheqin ushtrinë e rregullt nga shumë zona, në 2 mars 1914 në Gjirokastër, organizojnë të ashtu quajturin Kongres Vorje e Pirot, që zgjodhi një qeverime në krye ish ministrin e jashtëm grek Jorgo Zografi. Kjo do të ishte piknisja një prej dërgatave më të përgjakura dhe drithëruese ndaj popullsisë civile shqiptare. Jugu dhe Juglindja do të sulmohen nga trupa të shumta andarte që do të masakrojnë pa mëshirë fshatra të tërë. Nga 104 fshatra që kishte Treva e Përmeti, 46 fshatra u dogjën tërësisht ose pjesërisht. U dogjën 1258 shtëpi, u dogjën tërësisht dhe u lanë pastrej 6409 banorë. Kjo qete krijoi veprimtari shumë të madhe, sidomos në krainë e Shqirisë, kundër andarëve grekë. Në vitin 1914, andarët e Greqisë në vitin 1914 e dogjën, e pashkitën, e sakatosën. Astaf Melani me qetën e ti do të përballet me trupat greke në zonën e Lashovës, duke i detyruar të tërhiqen drejt Leskovikut. Forcat shqiptare do të ndahen në disa drejtime. Kapedani Prift do të kthehet në fshat në pritje të ndonjë sulmi të mundshëm nga Përmeti. E kështu do të ndodhte. Të zënë ngushtë nga krahët, andartët futen më thellë, duke u përpjekur të çajnë përmes Melanit.
Si pas të dhënave fillimisht drejt fshatit, u nis një trupe përbër nga 50 vet, e cila gjeti në pozicion mbrojtës, qetën e atë stathit. Pas një beteje ku lan pas disa të vrarë, trupat andarte u detyruan të tërhiqen sërish në përmet. Pra që do të thotë se a ishte jo vetëm një intelektual, jo vetëm një prift, jo vetëm një klerik adetar, por ishte edhe një luftëtar i radhe të parë. Pra si tiju e imbetet një nga apostujve shqiptarizmës. Ofensiva andartve filon ditë më pas. Në 2 prill 1914, grekët rihidhen drejt zonës e Melanit. Qëllimi ishte hakmarja ndaj atë stathit. Duke qenë se qeta ishte e zhvendosur në pritet e sulmit masiv të trupave shqiptare, andartët hynë pa rezistens në fshat. Shtëpia atë stathit digjet, ndërsa bashkëshortja e ti do të arrestohet së bashku me 2 fëmijët. Dhe kur i kanë djegur shtëpin disa herë kjo, duke ditur që ja kërkonin fëmijët që t'ja ashtu, i shpërndante ata që ishin më të rriturit në për njerës që i kishte të besuar si familje, edhe atë stathi miqë të ti edhe preftëresha, dhe merte me vete vetëm 2 më të vejtlit edhe fshije e ku të mundesh. Në për guva, në për shpela, në pyje, gjithandej, po ka arritur që edhe e kanë zbuluar, edhe e kanë kapur, edhe e kanë futur dhe në burg, i kanë bërë presion, dhe bashkë me të edhe fëmijët e vegjel, që ajo gjyshja ime nuk i hiqte nga mendja ato momentet e këtyre situatave. Atë stath Melani edhe pas ndalimit të familjes nuk dorëzohet, a i gjendet në zonin e fshatit Delvin, e më pas në qafë të Peshtanit, ku bëjnë luftimet të mëdha me andartët. Mjal Grameno kujton se qeta e drejtuar prej ti në këto përbalje do të vriste mjaft luftëtar grek. Diferenca e madhe numerike detyron trupat shqiptare të tërhiqen, ndërsa andartët hyjnë në Peshtan, duke kryer masakra mbi popullsinë civile. Fëmijët e vegjël mbyllen në një shtëpi të fshati dhe digjen të gjallë. Në të gjitha krahët e drejtimet luftohej. Në zonën e Frashrit, qeta e atë stathit përpiqej t'i bënte ballë trupave të shumta armike. Nga krau tjetër, luftoni kolonjarët me në krye Salibutkën, e kështu, Bilal Ali Postevani, Kamber Bënja e Merradh. Të gjendur ballë një numri shumë herë më të madh të andartëve, qetat zbresin për të riorganizuar në zonën e Beratit, që ishte ende nën autoritetin e qeverisë së Vlorës. Në kusht të vitit 1914, sipas gazetës Dielli, atë stath Melani do të gjendet në fshatin Sinj të Beratit. Prifti luftëtar më parë do të mbajë një mesh në gjuhën shqipe, e më pas do t'i bëjë thirrje të gjithë banorëve t'i bashkohen sa më shumë qetave kombëtare. Fshati Sinj, që sot ngrihet rreth 18 kilometra nga Berati, ka patur për kohën 4 kisha. Njërën prej tyre zgjodhi atë stathi për të meshuar në gjuhën shqipe e për të rinisur më pas betejat. Kush mendon se kjo pjesë ishte më e qetë? Gabon. Në njërin krah ndodheshin trupat e andartëve grek, e në tjetrin ato të Esat Pasha Toptanit e Haxhi Qamilit. Në 3 gusht të vitit 1914 arriti në Sinj Beratit. Gjendja ishte tepër e tensionuar. Atëherë me Veladonin e Priftit i mlodhi popullin në kish. Në kish ai pasi me shoj shqip u fut në një kthin në Ajodhim dhe aty u hoqi rrobat e Priftit dhe veshi rrobat e luftarit të lirisë. Apostol Kotani në librin e tij sjell fjalën e plotë të mbajtur nga atë stath Melani në kish, e të botuar nga Gazeta Albania e 14 marsit 1918. Mërshini prift ortodoks, por nuk linda kësisoj. Linda shqiptar, dhe shqiptar duhet të vdes. Prandaj, kush është për Shqiprin, unë për para dhe ju pas meje. Të mbrojmë komin dhe të rësin teritoriale të Shqipris, që arnisht duan të najtë coptojnë e të përkrajmë qeverinë e Vlorës. Letër nga Berati, kështu quhet një interviste botuar në gazetën Dielli, të muajt maj të vitit 1914, e që një korespondent i saj
ja ka marrë as Staff Melanit. Mes radhve mund kuptosh jo thjesht gjendjen e përgjithshme, por edhe dramat personale që përballonin këta luftëtarë. Grekët, me tyrë në fshat, me vrap va në shpintime i vunzjar. Fëmijën mizun brënda dhe nuk dim që i bënë. Ca na thonë që i muar në përmet, ca thonë që i dojgjë në brënda në shtëpi, dhe ca thonë që i vranë atje, me të merët mëdha. Fëmija im janë dy djem dhe dy qupa, që nga qinami kolonjës, e gjerë në Çorovo dhe në Frashër, njërzia gjendet në përudhë se fshatrat i dojgjë në ushtarë të Greqisë. Është një llahtari e madhe të shihni ç'sillet këtu. Fëmijë udhës mbetur, pa bukë, si mos më keq. Vetëm pak ditë më pas, kra luftëtarëve si Çerçistopulli, Themistokli Gërmenje e shumë të tjerëve, atë Staff Melani do t'u dhëq çetën e tij në betejën në qafën e Sinjës ndaj trupave të Haxhi Qamilit. Përplasjet forta ndodhen në të gjithë të zonë. Trupat kombëtare, në numër mjaft të vogël, i bën rezistencë rebelve, derisa kjo u bë e pamundur për shkak të përforcimeve të shumta që u vinin. Të ndarë mes këtij fronti dhe atij grek, qytetat e kishin numerikisht të pamundur të përballonin kundërshtarët. Në qoftë se do të marrim dhe do të lexojmë shkrimet e Kopi Tushe Mishtit, do të shikojmë se ai thotë qëndronte në mes të ushtarëve, luftonte si dragua, me një guxim të pakrahasueshëm. Tërheqja drejt Vlorës mbeti mundësia e vetme për qetat, por edhe këtu trupat rebele do të hynin në fund të muajit gusht. Sipas medjave të kohës, mes intelektualëve të arrestuar nga forcat e Haxhi Qamilit ishte edhe Astaf Melani dhe djali i tij. Pas disa kohësh, një pjesë e tyre do të lirohen me vendim të qeverisë së Durrësit. Më njëherë pas daljes nga burgu, në fund vitin 1914, Astaf Melani me të birin nisen sërish drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por këtë herë, jo për të punuar, por për të kryer takime me patriotë të shumtë, të cilëve u kërkohej mbështetje edhe më e madhe. Në vitin 1915, ati i vdes në përmet djali tjetër. Në akmarje, drejtuesit grekoman të kishës, jo vetëm nuk lejoj në mbajtje një ceremonie fetare, por as varosje në brënda teritorit të saj. Mi gjithatë, Astathi vazhdoj punën e ti komtare, për duke mbajtur gjatë gjithë kohës kokën pas, shka kuptohet qartë edhe në fjalet e ti. Shumë patrioti kërkuan të qëndronte në Shtetet e Bashkuara, por me sa duket, jeta e qetë nuk bënte për atë Staff Melanin. A i kërkonte të ktheje të punonte në vëndin e ti. Ja si e përshkojnë veprimtarinë atë Staff Melanit në vitet 1915-16, gazetat Albania dhe Djeli. Pasuria e gjithë botës si janë gjësendi për mua. Lumturinë e kësaj bote do të afitoj kur të kthehem në Shqipëri dhe të përmbush detyrën. I krishteri mirë mund tjetë vetëm a i që do vëlezrit, nënën e ti dhe vendin e ti. Në vitin 1917, atë Staff Melani nis rrugën e rikthimit për në Shqipëri. Udhimin e ti e përshkruan më bukur e qartë se kushdo, Mihail Grameno, në librin Kryengritja Shqiptare. Vetëm një plak i thinjur me leshrat dhe mjekrën e bardh qëndron për jashtë ambivapor, duke vështruar përpara dhe përpara. Fytyra e qeshur dhe simpatike tregon që plaku është i kënaqur nga udhtimi. Nën qeshje shfaqet në buzët e tij dhe nga gëzimi fërkon duart. Duket që frika, tmerri dhe dëshpërimi nuk gjejnë vend në zemër të plakut. Nuk gjejnë se plaku është nga pleqtë e Shqipërisë, është nga kombëtarët e vjetër dhe shumë të vuajtur. Prandaj e ka zemrën e çelikt. Plaku quhet Astaf Melani. Shtëpinë e dojgjën barbarët grek, po atë Staff Melani dëshiron të rojë në kasole, po vetëm në Shqipëri të lirë, ku të valoj flamur i Skënderbeut. Zoti mbush dëshirat dhe e shpënd shëndosh luftëtarin atë Stathi, një nga pleqt kombëtar të Shqipërisë. Me të kthyer, edhe pse tashmë 59 vjeçar, Astathi rinisi gjithçka me energjinë e një të riu.
Grekët zyrtarisht ishin tërhequr dhe përmeti qëndronte në pushtimin italian. Fshat më fshat rinisi kapedani Prift të uthonte, ashtu si dikur, duke u takuar e folur me njerëz, duke meshuar shqip e përhapur ndjenjën kombëtare. Megjithatë armiqt nuk ishin zhdukur, një pjesë qëndronin sërish aty, më të fshehur, por me të njëjtin objektiv, të vrisnin atë stathmelanin. Pasi kishin provuar për vite të tëra ta thyenin, atë stathmelanin do të ndalin vetëm përmes një pabesie. Në 24 dhjetor 1917, në prag të Krishtlindjeve, ai do të vritet në një pusi, e në pas, trupi i tij edhe do të masakrohet. Josif Suropoli ishte një agent i shovinizmi grek, i paguar prej tyre, dhe e priste për të vrarë. Dodhe në Gjafelushës dhe e qëdojnë këta. Dy prej tyre i hengri kë. I hengri. Stati, i vrau. Kusë i teti, e palosi, i prej kokën dhe e qëdojnë në Greqi. Si shpëblim për vrasin që bari. Coli me Kozman të thirë gosti, pa pasat nga Melani, të përpjet në Lushnjës 2-3 pusi, ky Josif Soropulli me shokët e tia, se shta prej në kokën, ta qua në Greqi, për të vërtetuar krimi që bërë ti, po emri ju të safë dorojë një sori. Trupja stathmelanit pa kokë u varros në kishën e Shënkollit, në qytetin e Përmetit, me të gjitha nderimet që i takonin, e që u kryen në mes të një valë reagimesh masive që ngjalli vrasja makabre e Priftit patriot. Protestat të shumta prej patriotëve thuajse nga gjithë Shqipëria, por edhe nga Shtetet e Bashkuara, ju drejtuan autoriteteve italiane, duke kërkuar ndërshkimin e autorëve të kësaj vrasje. Por si e përshkruajnë veprën e atë stathmelanit, disa ndër personalitetet më të njohura të kohës, të cilët patën mundësin ta njihnin nga afër. Ja si u shprehën pas vrasjes së tij Fanoli, Mjal Grameno, Jorgji Meksi, por edhe gazetat e shumta që drejtoheshin nga patriotët shqiptarë. S'ka zemër shqiptari të mos pikëllohet, s'ka sy shqiptari të mos lëshoj lum lotësh për të ndjerin, por të pavdekurin ero dhe dëshmor të madh të Shqipërisë, atë stathmelanin. Me ungjill me pushkë pend, mal më mal e breg më breg, mbrojti shenjën e shenjtë, e cila përfaqësonte gjakun dhe nderin e vatrave tona. Ky ero, ky trim, ky apostull i kombit. Shkove o atë tek dëshironje, të prehesh me Themistoklin, me Muçon e Çerqis që aq i doje, me Papa Kriston e me Akin. Letë mburemi pra me pleqt kombëtar të Shqipërisë dhe letë marrin shembull të rinjt. Patriotët nuk do të harronin e do të akmereshin vetë për vrasin atë stathmelanit. 3 vjet më pas, në vitin 1920, Thanas Budo ekzekuton në zonën e Postenanit Josif Soropullin. Shokët ja morën hakun, por atë stathi iku nuk ishte më. Nuk ishte atë stafi, por veprimtaria, punë, lufta e madhe që kështë bërë patriotike, i jetonte. Sot është koha për punë atje. Sot duhet të zgjojmë ata që flenë. Sot duhet të vdesim për të. Sot duhet të bëjmë për Shqipërinë e nesërme. Pa nesër, kur të lirohet Shqipëria, do të ketë shumë të tjerë.